Territori shqiptar për datën 26 mars 2025 parashikohet të përshkohet nga një not i paqëndrueshëm. Sipas dhënave meteorologjike, territori shqiptar pritet të ketë një ditë me vranësira dhe rreshje shiu. Temperatura minimale parashikohet të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 17 gradë Celsius. Era pritet të fryjë nga jugperëndimi me shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 10 metra për sekond, çka do të krijojë gjallgëzim deri në 3 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 10 deri në 15 gradë Celsius, Kukës 8 deri në 13 gradë, Peshkopi 6 deri në 11 gradë Celsius, Tiranë 9 deri në 17 gradë, Durrës 9 deri në 15 gradë Celsius, Kavaj 9 deri në 15 gradë, Elbasan 11 deri në 16 gradë Celsius, Berat 12 deri në 15 gradë, Korç 5 deri në 13 gradë, Vlorë 9 deri në 14 gradë Celsius, Gjirokastër 8 deri në 13 gradë, Sarandë 11 deri në 17 gradë Celsius,